Kemi qenë shumë të lidhur. Shumë të lidhur bashkë dhe shpenzojnë shumë kohë, si në fushë dhe jashtë fushë. Më thuaj pak jashtë fushë, se në fushë e kemi parë klasin e ti të lartë, që ishte brillant, me gola spektakolar. Jashtë fushë si ishte? Jashtë fushë që 10 fish më mirë si se në fushë. 10 fish. Pse ishte më mirë? Ja më thuaj pak. Ishte njëri që asnjëherë nuk ngritë zërin, por si dhe vetëm pozitivitet, këshillon të përgjërat mira si njëtë, si brenda fushë. Po. Një njëri mrekullueshëm. Në zemër shumë të madhe. E pret një fëmijë nusë ti? Jo. Nuk është e vërtet kjo? Kishte dëshirë për jo kishte shumë, domethënë lajme që dëgjuam, prandaj nuk e dim. Megjë e ke shok, e ke pas shok të ngushtë. Ai po priste në fakt një kontratë diku në një shtet tjetër, tha dhe ndoshta është një plan fëmia për ta lindur diku në një shtet. Okej, si e kalon të kohën e lirë dua mena, çfarë bënte? Ai më shumë kohën e lirë që ndonë në shtëpi, me thënë drejtë, nuk dilte. Qa bënde? Që ndonë në shtëpi, ndo një herë dilin për kafe, për rallë, shumë rallë. Më shumë kalonin kohën në... Qa bënde, ledzonte, qa bënde, me qa merej? Ai kishe shumë besim në Zotë, ledzonte Biblën. Po? Edhe kalonin shumë kohë, dhe me thënë edhe parë, nusja, i rinjte vetëm. Aha. Ishe shumë tipi shoqërush, kuptam, po thjesht. E kuptaj, si ju isperon dhe ju të rrimve për futbolin, që e toshte? E gjithmonë në toshe që kur më si unë me shpresa që të regon të historinë e ti kur hajësishe skushit, dhe më thënë, i ri, kur ekipi Salzburgut më zgapojnë fillim, asë nuk shënon të asgjë, më pas të shkove diku tjetër, shënova diku 8-10 gola, pastaj shohë të zërio, jetë ndryshon, fa për 6 muaj,